Zoti dashur, Zoti Jezus, faleminderit për mirësin tënde. Faleminderit që kemi mundësi të vim praninë tënde, të të adhurojmë ty për atë që ti je. Të jemi tek ty, o Zot Perëndi, edhe vërtet të gjejmë kënaqësi në ty. Kemi nevojë vazhdimisht, Jezus, për praninë tënde në jetën tonë. Edhe vërtet, është një privilegj që të jemi këtu. Edhe mos jemi duke u marrë me diçka tjetër, por të vim në oborët e tua, ashtu si fjala jote shkruan, Zot Perëndi, një ditë në oborët e tua, është më mirë se sa gjithçka tjetër, Zot Perëndi. O Zot, vlen më shumë se sa çdo gjë që mund të na mbante në këtë botë larg oborëve të tua. Prandaj vim në praninë tënde duke të falënderuar, duke dashur që të adhurojmë me gjithë zemër, Zot, sepse ti je i denjë, je i shenjtë, je një mbret i lavdishëm. Tek ty kemi gjithçka, edhe vërtet, o Zot Perëndi, duam të të adhuroj me gjithë forcën tonë, me gjithë mendjen tonë, me gjithë zemrën tonë. Merë ti lavdin, Jezus, në emrin tënë të çmuar, në lutemi. Amen. Mirë mbrëma, mirë se keni ardhur, letë shohemi në këmbë, shkoa të adhurojmë Zotin tonë, kujtoj mirësinë e ti. Amen.
nuk ka një gjë më të bukur se sa kjo të kesh më shumë dashuri prej Perëndis. Kur ti ke më shumë dashuri prej Perëndis, kupton se sa shumë ai e desh i botën. Kupton se ai shoku yt apo shoqja jote që është aty jashtë ka nevojë që të dëgjoj për Krishtin ashtu siç dikur ti dëgjove për Krishtin. Zoti do që ti ta duash këtë botë me dashurinë e tij. Nëse neve themi ky nuk më pëlqen, ajo nuk është tipi im, ai tjetri është shumë krenar. Ata njerëz po shkojnë në ferë. E nëse unë nuk shkoj tek ata ti them që Jezusi të shpëton, kush do ta bëj? Prandaj kërkojmë nga Zoti më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej atij, që të kemi fuqi të shkojmë tek ajo botë që është e humbur. Merrni zemër, tha Zoti. Merrni zemër. Unë e munda vdekjen. Amen. Ne festuam Pashkën e kujtojmë mirësinë e Zotit. Nuk është Pashka vetëm në kohën që lam mbrapa, por është çdo ditë. Krishti vdiq, u varos, u ringjall të tretën ditë sipas shkrimeve që ne vetë adhurojmë atë çdo ditë sepse kemi një shpresë që është e gjallë dhe kjo na mban për jetë të gëzuar. Prandaj adhurojmë atë. Në të kemi jetën, në të kemi forcën, në të kemi shpresën.
Sentite e scendo
Nuk ka asë një, Zot, që mund të matet dhe të krasohet me ty, o Perëndi. Ti, Jezus, derë dhe gjakun në krysh për mua më katarin. Edhe dhe jetën tënde, o Zot, Perëndi. Që unë të merja jetë. E unë nuk kam që të bëj tjetër përveç se të të falenderoj, të të adhuroj me gjithë zemër për atë që ti je. I shenjt, Zoti. I vetmi Zot, i vërteti Zot, rruga e vërteta dhe jeta shkruan Bibla. E ne i besojmë të gjitha këtyre që shkruen, Zot Perëndi, sepse në ty u plotësuan të gjitha premtimet e Perëndis, Jezus. Ato që prisnin njerëz të tërë, i kishin parë nga larg, i kishin soditur nga lart, ato u realizuan në ty, Jezus. E ti je madhështor, prandaj ne të adhurojmë. Amen. Përshkruaj si është ëndja dashurin në një vend ku jam i huaj, më ngre lart nga çdo suhi. Ti përmbytje ti kthem pas, si mburoj ti pararin, dhe kur unë nuk mund të flas, ti përgjigjesh, o Perëndi.
Frimeve, nëse vëllezërit mund të bëjnë gati, do ishte një gjë e mirë. Don't you read the joke?
Mirëmbrëma të gjithëve. Shumë bekim që jemi këtu sot, kemi mundësi që të mblidhemi së bashku, të adhurojmë patjetër, të dëgjojmë për fjalën e Perëndisë. Përpara se të fillojmë, në fakt do kisha nevojën për vëmendjen tuaj. Ne kemi Ermalin saktësisht në krye të këtij projekti. Ka nisur një projekt ekzam për maturantët që tani po bëhen gati që të shkojnë të bëjnë këto provimet e maturës edhe më pas do vendosin se ku do shkojnë, në çfarë universiteti, por do të bëhen projekti ka të bëjë me disa konsulta falas, janë 5 lënd, anglisht, fizik, matematik, gjuhë letërsi, ekonomi, matematik, ekonomi po. Edhe janë nga kisha disa mësues që si jam mësues të lëndës, fakt që po japim këto lënd falas, këto konsulta, edhe kemi nisur në fakt që të hënën, është e hënë martë, e njëte, e premte dhe e shtunë. Kryesisht është ora 5:30, vetëm të shtunën, që është matematika, është ora 5. Kështu që nëse njihni maturant që duan të bëhen pjesë e këtyre konsultave, do të ishte shumë bekim. Ka nisur dhe ata që kanë nisur faktikisht, që kanë ardhur, dhe maturantët e parë, kanë qenë shumë të interesuar në fakt, sepse është një peshë e madhe. Kështu që është me goxha interes për ata që do duan që të marrin pjesë. Mirë, pa humbur kohë, le të fillojmë. Unë kam një mesazh që do zgjasi pak a shumë 2 orë, kështu që do jemi këtu për pak kohë, bësha ka. Tani, kam pyetur disa persona nga kisha, cilat janë nevojat që mendoni ju se kisha jonë ka nevojë. Se e thash mirë, cilat janë nevojat që mendoni ju se kisha ka, dhe kisha jonë flasë. Edhe disa prej tyre thanë që kisha ka nevojë për më shumë përfshirje. Pra, do thotë më shumë njerëz që marrin pjesë, që shërbejnë. Do thotë që në qovë se e zëmë, ne jemi 200 veta paka shumë antarësit, të jenë 200 veta që punojnë. Okej, kjo është ideja. Pa tjetër, kjo është një nevoj reale. është pa tjetër reale, sepse edhe puna në fakt është goxha e madhe. Dikush ka thënë që në një kish, apo në një shërbim, 20 deri në 30% maksimumi janë ata që bëjnë punën. Pjesa tjetër nuk aktivizohet ashtu siç duhet. Praktikisht nëse kjo është e vërtet, nëse kjo thënie pra është e vërtet, do thotë që pak a shumë, nëse ne jemi 200 veta, po themi, po marrim një shembull si antarësi, 40 deri në 60 veta bëjnë punojnë. Pse duhet jetë kështu? Nuk duhet jetë kështu. Patjetër nevoja është reale, për më shumë përfshirje, të gjithë neve kemi mundësi që të mund të shërbejmë. Tani, qëllimi i asaj që do flasim neve sot është që nëse je në atë 20%, është mirë që të analizosh shërbimin tënd. Lavdi Zotit që je në atë 20% aktiv, ose nëse je tek ai 80% dhe ndoshta nesër mendon që të ndrosh kampin, lavdi Zotit do ishte mirë. Ju lutem që shërbimin tuaj ta bëni siç duhet. Neve sot do të shohim 5 pika, shumë të thjeshta, do t'i kalojmë shumë shpejt. Janë gjëra shumë praktike. Janë 5 pika që duhen konsideruar për ta bërë shërbimin ashtu si duhet. Tani kur them konsideruar, duket pak si e butë, duket si një sugjerim, por në fakt janë 5 pika esenciale, pa cila shërbimi ju nuk do t'ishte në regull, nuk do t'ishte aty ku duhet. Çfarë më duhet pra që të bëj shërbimin ashtu si duhet? Lejoni të pyes, çfarë mendoni, cila është gjë e parë që i duhet një besimtari që të bëjë shërbimin e tij ndaj Perëndis ashtu siç duhet? Si mendoni? Kush? Çfarë është? Qëndrimi i zemrës, po. Një tjetër? Më fal? Nuk e dëgjova. Të njohë Zotin. Okej? Okay? Një kush tjetër? Kush foli? Ore, nuk gjojnë nga veshët tuna, po tjeti prullu. Okej. Okay. Dikush tjetër, po? Të qëndrojmë në Zotin. E sakt. Rëmi si e kemrin? Fero, mirë se rejtëm. E para gjë që duhet Jezusi. E para gjë që duhet Jezusi. E do shkojmë të ka i vargun fakt, faleminderit që e përmëndem. Po tek zbulesa, te zbulesa 3 në fakt do të shohim kishën e fundit, kisha Laodices, në fakt që i përkon kohës në cilën ne jemi, po le të lexojmë. Dhe angjëlli i të kishës në Laodices shkruaj,
këtë thot ameni, dëshmitari besnik dhe vërtet, dëshmitari krijesës së Perëndis, unë i njoh veprat e tua, ti nuk je as i ftohtë as i ngrohtë. Do të doja të ishe i ftohtë ose i ngrohtë. Por mbasi je kështu i vakët dhe as i ftohtë as i ngrohtë, do të të vijë nga goja ime. Sepse ti thua jam i pasur, jam pasuruar, s'kam nevojë për asgjë, edhe nuk e di se ti je qyqar dhe miran dhe i varfër dhe i verbër dhe i zhveshur. Të këshilloj të blesh nga unë, artë të kulluar në zjarr që të pasurohesh, edhe petka të bardha që të vishesh dhe të mos duke turpi lakurisë sate. Dhe vajo sytë tu me kolir që të shohësh. Kemi këtu? Unë të gjithë ata që i dua, i qortoj dhe i ndëshkoj, prandaj i zellshëm dhe pendohu. Ja unë qëndroj te dera dhe trokas, nëse dikush dëgjon zërin tim dhe hap derën, do të hyjë tek ai dhe do të ha darkme të dhe ai me mua. Ati që fiton do t'i ulet të ulet me mua në fronin tim, sikurse edhe unë fitova dhe ula në me atin tim në fronin e tij. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma u thot kishave. Tani nuk do hym në patjetër nuk do hym në shumë në thellësi, por ajo çfarë duam të marrim është parimi i asaj. Në këtë pasazh shohim një kish. Një kish që është një kish e vetkënaqur. Dhe vini re që janë të gjithë të shpëtuar, është një kish e shpëtuar me anë të gjakut Jezu Krishtit. Por problemi i kësaj kishe është që Jezusi e ka lënë jashtë. Po ta vini re në vargun nga fundi që thotë ja unë qëndroj te dera thotë trokas. Jezusi është te dera troket, është jashtë. E nuk është Jezusi nuk është aty ku duhet, nuk është brenda. Dhe vini re që një kish pa Jezusin është një kish e vdekur, nuk ka jetë. Ashtu si Bibla e sqaron thotë je vakët, do më sëmur. Gjithashtu një shërbim pa Jezusin është i vdekur. Ato dalim aty ku tha Brisi, Jezusi është ardhia. Është pa tjetër Gjoni 15:5, Jezusi thot qartë, unë jam ardhia, ju jeni shërmendët, kush qëndron në mua dhe unë të, a i jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Dhe është e qartë, në qofë se vetëm nëse qëndrojmë në Jezusin, vetëm nëse qëndrojmë të lidhur me ta, ashtu si një shërmend, duhet të ri lidhur me hardhin që të japi fryt, ashtu dhe ne, vetëm nëse Jezusi do të jetë hardhia jon, vetëm atëherë do të kemi fryt. Dhe shërbimi ynë, në fakt, duhet jetë si pasojë e marrëdhënies sime të shëndetshme me Jezusin. Pa Jezusin, nuk mund të kesh një shërbim të shëndetshëm. Një gazetar e pyet një djalë, çfarë do të bësh kur të rritesh, i thot. Edhe djali i thot, fermer, i tha. A, sa mirë, i tha. Tani, për ta vënë pak në pozik të djaloshin, i thot, të të bëj një pyetje, çfar na duhet për të mjerë një lop? Edhe djaloshi i thot, një lop. E para gjë që duhet për të mjel një lop, është lopa vet. Tani mos shko te teknika se si ta bësh, se ta më, është lopa vet. Bani mend. Nëse je tek 20 apo 30% apo nesër pas nesër po mendon që të shkosh në 80% në 20%, bani mend duhet Jezusi. Pa Jezusin nuk ka fryt. Së dyti, e do esim pak shpesh sepse kam një sfidë me veten. Okay. Duhet fjala Perëndis. E para Pietrit, kapitulli i parë vargu 23 na thotë që ne jemi të rilindur jo nga një farë që prishet, por që nuk prishet, me anë të fjalës së gjallë të Perëndis që mbetet për jetë. Pra është fjala e Perëndis, fara e fjalës së Perëndis që na ka rilindur neve. Dhe fjala Perëndis na shpëton shpirtin. Hebrejnë 4:12, do të shohim parimisht të gjëra, nuk do hym detaje. Thot fjala e Perëndis është e gjallë vepruse, është më e mpresë se çdo shpatë me dy teje dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës, të nyjeve dhe të palcave, dhe është në gjendje të gjykojë mendimet dhe dëshirat e zemrës. Fjala e Perëndis na ndryshon. Është ajo që është në gjendje të ndryshojë njeriu, të na ndryshojë neve si persona. Nuk jemi neve vetë në gjendje të ndryshojmë veten tonë. Edhe patjetër shumë mirë që sa më shumë njerëz të përfshihen në shërbim. Edhe patjetër duhet të përfshihemi në shërbim. Por është shumë e rëndësishme të kuptojmë që nëse ne nuk çojmë fjalën e Perëndis te njerëzit, dhe nëse ne nuk çojmë njerëzit te fjala e Perëndis, nuk do të kemi fryt në shërbimin tonë. Mbani mend, shërbimi vetë është të çosh fjalën e Perëndis te njerëzit, të çosh njerëzit te fjala e Perëndis. Dhe pa fjalën e Perëndis, ne nuk mund të ta quajmë
që shërbimi jonë është i fryqëm, ose është aty ku duhet. Pra ndaj është mirë që ta mendojmë. Janë shumë kisha që i bën dhe mua realisht më vjen e theme shqetësim të gjë, që i blej njerëzit me aktivitetet e tyre, me çmimet e tyre, po ne nuk jemi këtu. Shërbimi jo nuk konsiston në blerjen e njerëzve me çmimet e aktivitetet e tona. Nuk është kjo qëllimi. Jezusi i blej njerëzit. Dhe nëse një person do të vijë afër nesh, afër atyre gjërave që ne bëjmë për të fituar ata, ata duhet të vinë vetëm për Jezusin. Është shumë mirë që të vazhdojmë shërbimet aty ku Zoti na ka mbjellë, por është shumë e rëndësishme të kuptojmë që nëse ne nuk e çojmë fjalën tek njerëzit, nuk jemi aty ku duhet. A duam neve të bëjmë një aktivitet ungjillizues? Shumë mirë, lavdi Zotit, por le të japim atyre fjalën e Perëndis. Që të shpëtohen. A duam ne të bëjmë një aktivitet ndërtues me besimtarët, me vëllezërit, me motrat? Patjetër, le ta bëjmë. Por le të japim atyre njerëzve fjalën e Perëndis që të ndërtohen. Bani mend. Veprat 20:32. Bibla thotë: "Tani o vëllezë, un po ju lë te Perëndia dhe te fjala e hirit të tij, që është në gjendje të ndërtojë. Dhe t'ju jap trashëgim në mes të gjithë të shenjtëruar." Fjala e Perëndis është në gjendje të ndërtoj. Prandaj mbani mend, duhet fjala e Perëndis në shërbimin ton. Së treti, duhet fokusi te njerëzit. A ju kujtohet Jezusi? I keni lexuar historinë e tij kur ai shpesh në Bibël ose për atë është thënë që Jezusi pati dëmshuri për atë person që ishte sëmur ose për turmën. Ha? Mbani mend? Qëllimi i Jezusit në lidhje me njeriu ishte që ta shpëtoj atë. Pra fokusi i Jezusit ishte të shpëtoj njeriu. Jezusi patjetër ka qenë gjithmonë interesuar të ketë kontakt me njerëzit. Prandaj erdhi që të ketë kontakt me njerëzit. Mbani mend Palin si thot, e Para Korintasve 9:19-23 thot, sepse ndonse jam i lirë thot, nga të gjithë, e bëra veten time shërbëtor të kujt? Të gjithëve. Pra të njerëzve. Fokusi i Palit ishin njerëzit. Që të fitoj sa më shumë çfarë? Njerëz. Edhe thot shëndet, fjalë vërtet. U bëra judenjve si jude që të fitoj judenjt. Atyre në ligj si nën ligj që të fitoj ata që janë në ligj. Atyre që janë pa ligj si një që është pa ligj. Por jo duke qenë pa ligjin e Perëndis, por në ligjin e Krishtit, që të fitoj ata që janë pa ligj. Ju bëra të dobëtve si një i dobët, që të fitoj të dobëtit. Të gjithë u bëra gjithë shkathët, që me çdo mënyrë të shpëtoj disa. Por këtë e bëj për shkak të ungjillit që të bëhem pjesëtar i tij. Fokusi. Fokusi i Palit. Interesante. A ka bërë aktivitet e Palit? Pa tjetër. Mendoj se po. Por fokusi i Palit ishi njerëzit. Dy pika, mbani me në këtë gjë. Për fokusit e njerëzit. Duhet fokusit e njerëzit që ata të shpëtohen, duhet fokusit e njerëzit që ata të ndërtohen. Pra nëse do bësh një aktivitet, ose një ungjillizim, ose do flasësh me dikë për të ndash ungjillin, fokusi jot është ja i të shpëtohet. Nëse ti do organizosh diçka dhe do të ndërtosh një vllaj, një motër, nuk e di se fokusi është që ai të ndërtohet. Ai t'ju them diçka. Në kishën tonë, të gjitha vendet e shërbimeve janë të zëna dhe duhet që të presim që dikush të iki nga ai vend shërbimi që të hapet një vend për mua. Në fakt unë e kisha shkruar pak ndryshe në fakt. Pra, e kisha shkruar kështu. Në kishën tonë të gjithë vendet e shërbimeve janë të zënë dhe duhet që të presim që dikush të vdes, që të pastaj të zëmë vendin e atij. Ne po e shkruajta kështu, ishte pak më butë. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Grupet e adhurimit, arktimit, breziri, biat e Sarës, studentët, shërbimit e dera apo dhe shërbimet e tjera duket sikur janë të zëna.
atëherë nuk po shërbej. Jo, kjo nuk është e vërtet. Nuk është asfak e vërtet. Përsa ko kisha përbëhet nga njerëzit, dhe përsa ko njerëzit ka nevoja, ka vënd për shërbim për të gjithë. Absolute. A mendoni ju se grupet që përmenda më sipër nuk ka nevoja? Pa tjetër që ka nevoja. Por edhe sikur, e zëm se këto grupe që përmenda të mos ke nevoja, a do ti që të shërbesh? Po? Jo? E zëm se po. Okay. Ndaj Krishtin me dikë. A do të shërbesh? Ndaj një dëshmi me dikë. Ose ndaj një provë, një fjalë nga Perëndia me dikë. Bëj gjërat ato të vogla që ndoshta i konsiderojmë ne të vogla, por janë ndërtuese. U çon fjalën e Perëndis me fokusin te njerëzit. Po ndaj një falënderim për shembull kur mblidhemi bashkë. Pyet dikë, çfarë nevoja ke? Lidh një marrëdhënie me personat që vinë për herë të parë në kishë. Ose me ata që sapo janë shpëtuar. Fokusi te njerëzit pra. Pyet njerëzit, lidh një marrëdhënie me ta. Ji mikpritës me ta. A do të shërbesh? Merr flet anketat që e personave për herë të parë. Edhe merrin telefon gjithë ata që kanë shfaqur një interes për një takim. Ja ku është? Fokusi te njerëzit. A do të shërbesh? Ka vend. Asnjë grup nuk është i plotësuar. Kisha ka plot nevoja me fokusin e njerëzit. Nëse ne jemi syçel për të parë nevojat, ne do shërbejmë me fokusin e njerëzit. A shenjë një nevojë në kishë? Bëja. Bani mend duhet fokusin e njerëzit, pa tjetër. 4. Jam 5 pika, nuk do t'ju vonoj. Duhet bashkësia. Ne të gjithë së bashku jemi trupi i Krishtit, edhe gjymtyrët e tij veç e veç. Trupi vërtet i ka gjymtyrët veç e veç, por ama ka një gjithëpërfshirje dhe një bashkëveprim për mirë funksionimin e trupit. E pare Korintas 12, gjithë pasazhi po ta lexoni me dhuntit që Zoti i ka dhënë kishës të ndryshme, i ka dhënë secili diçka dhe gjithçka është në funksion të trupit. Edhe askush nga gjymtyrët nuk mund të thotë që unë nuk kam nevojë për atë, sepse ti nuk je kështu si unë. Por çdo gjë, çdo dhunti që Zoti i ka dhënë kishës, e ka dhënë për ndërtimin e kishës në mënyrë që të bashkëveprojë për të mirën e trupit. Pasazhi flet për rëndësinë e çdo gjymtyre, çdo gjymtyr ka rëndësi. Flet për mirë funksionimin e gjymtyrëve aty ku Zoti i ka vendosur. Pra ne duhet të shërbejmë bashkë. Fundi edhe vetë Jezusi, kur i dërgoj dishepujt, i dërgoj 2 nga 2. Interesante që i dërgoj 2 nga 2. Që të punojmë bashkë, duhet bashkësi. Ma dje dhe Jezusi vetë, vetëm në kryq ishte vetëm, i braktisur nga gjithë. Po gjithë jetën e ti, do më shërbehu me njerës për rreth. Duhet bashkësia. Është e qartë që ne kemi nevojë të punojmë së bashku duke ofruar ato talente që Zoti na ka dhënë. Edhe letë mos intimidohemi nga talentet e tjerëve, kjo është fjalë e madhe. Letë mos intimidohemi nga talentet e tjerëve. Dikush ka më shumë talente, dikush ka më pak talente, që nësi ka. E rëndësishme është, apo e jep atë talent në bashkësinë e Perëndisë për të mirën e trupit që trupit të ndërtohet. Letë mos mendojmë që ai ka këtë talent dhe unë se kam. Mos haroni, dhuntit e frymës janë të njëjta. Aq janë. Po ti numërosh janë me gishta. Okay, ndoshta nuk dalin gishtat e dorës, duhet në një dorë tjetër. Por shfaqja e tyre është e ndryshme. Pra, dhuntit që Zoti na ka dhënë, u mund të kem, ku di unë, dhuntin e nxitjes dhe dikush tjetër ka dhuntin e nxitjes. Po nuk do thotë që unë jam më i mirë se ai sepse ku di unë. Por shfaqja me njëri tjetrin që ne kemi të njëjtën dhunti, pavarësisht saj, shfaqja e kësaj është ndryshme. Dhe kjo shfaqje është për të mirën e trupit të Krishtit. Ne duhet ta japim atë gjë. Dikush ka dhuntin e mësimit, nuk do thotë që ai është më i mirë se ai që ka dhuntin e mëshirës. Absolutisht jo. Ne duhet të punojmë së bashku
Le të pranojmë njëri tjetrin dhe të shërbejmë së bashku. Unë nuk jam ekspert i fushës mjekësisë, por mendoj që e zëm ku ngrem dorën lart, nuk është që ne ngrem vetëm dorën lart, po ja një sër gjymtyrësh, muskujsh, gjërash që lëvizin këtu për të bërë këtë gjë të ndodhë. Kështu është edhe me trupin e Krishtit. Pra, ne nuk mund të shërbejmë të izoluar vetëm. Jo, ja një sër gjërash, bashkësia për të mirën e trupit të Krishtit. Askush nuk punon vetëm, nuk mundet. Fuqia një grupi që shërben dhe është e motivuar është shumë e madhe. Kur ne punojmë në grup, edhe grupi funksionon dhe vë gjithçka që Zoti ka dhënë në shërbim të shërbimit të Krishtit, të trupit të Krishtit, është e magjishme. Është shumë e madhe. Nga ana tjetër, shërbimi Zoti ka nevojë për punë, realisht. Ka nevojë për mbështetje, ka nevojë për kohë, për disponibilitet. Ka nevojë për sakrificë, për energji, për mund, për djersë, për lutje. Dhe për këtë arsye ka nevojë për njerëz që punojnë, për njerëz që mbështesin, për njerëz që japin nga koha tyre, që janë disponibël. Për njerëz që sakrifikojnë. Për njerëz që nuk presin sa ti vim bar jetës së ti ajo gjë që po ndodh në trupin e Krishtit dhe pastaj do shërbej. Jo, ai e bën, e gjen kohën që të shërbej. Njerëz që japin nga energjia e tyre, që mundohen. Njerëz që djersisin, japin. Ku shërbejnë në bashkësi, le të mos pozicionohemi tek personat që japin vetëm ide. Kjo bëhet kështu, kjo bëhet ashtu, nuk bëhet kështu. Çka keni këtë? Le të mos pozicionohemi tek ta personat. Le të mos pozicionohemi te persona që gjithmonë dinë se çfarë duhet bërë. Le të mos pozicionohemi te persona që gjithmonë thonë, "Jo, nuk bëhet kjo, nuk bëhet." Jo, jo, jo. Po prit njëherë ta diskutoj. Jo, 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 nuk bëhet kjo, e di unë. Por le t'i vëmë shpatullat punës dhe të shërbejmë së bashku. Mbani mend. Zoti është ai që hap dyert. Zoti është ai që mbyll dyert. Ne duhet jemi në sinkron me Zotin për të parë, për të shërbyer së bashku në mënyrën se si Zoti do na drejtoj. Gjithsesi, në marrëdhënie që kemi me njëri tjetrin, sepse duke shërbyer së bashku, gjërat mund të bëhen të vështira ndonjëherë dhe sfiduese me vëllezërit, absolutisht. Edhe mund të kemi patjetër fërkime, gjithsecili prej nesh ka një pikpamje të ndryshme nga tjetri, mund të ketë keq kuptime, mund të ketë zënka, mund të ketë hatërmbetje. Ndodhin. Janë të pashmangshme. Le të mos jemi kështu që o çfarë na ndodhi. Jo, ndodhin. E megjithatë disa këshilla janë shumë të vlefshme. Nuk do hym shumë në detaje, por janë unë i kam zier disa këshilla. Ja ti lexojmë. Ji hapur për të mësuar. Vëllezër e motra, ne nuk lindëm të mësuarës, as nuk do vdesim të mësuar. Le të jemi të hapur për të mësuar. Gjithmonë ka vend. Ji fleksibël, sa e bukur është. Ne nuk mund t'i bie murit me kokë. Gjithmonë fiton muri, e ka dhënë historia. Të jemi fleksibël. Mbaj një qëndrim të përulësh, shumë e rëndësishme. Krenaria e shkatron çdo gjë. Mos u bëj shumë mësues. Prano gabimet e tua. Gjithë gabojmë. Edhe nuk po them që është okej të gabosh, po gjithë gabojmë, po është shumë e rëndësishme të pranosh që gabojmë, pranoje këtë gjë. Le të mos mendojmë për veten tonë që ne jemi të pagabushëm. Jo, gabojmë dhe gabojmë më rëndë ndonjëherë. Po shumë e rëndësishme qëndrimi që kemi ndaj gabimeve që bëjmë ne. Pranoje, gabove, s'ka ndonjë gjë ta pranosh për ulu pendohet vazhdo. Prano gabimet e tjerëve, edhe tjerët gabojnë. Prano diversitetin. Shiko, jemi të ndryshëm, ashtu si që thamë për para, kemi të njëtat janë dhuntit që Zotin nga ka dhenë, por shfaqa që ne që japim asaj dhuntie që Zotin nga ka dhenë, është të ndryshme, ne jemi tipat të ndryshëm. Dhe duhet pranojmë njëri tjetin në diversitetin që kemi, në atë ndryshmërin, Falënderit, po. Duhet ta pranojmë. Mos hiq dorë.
është shumë e rëndësishme. Është jashtëzakonisht e lehtë që ne kur kemi fërkime me vëllezërit, me motrat, kur duke shërbyer bashkë ndodhin gjëra. Është gjë e parë, dekurajohemi. Dhe është e vërtet, më ka ndodhur mua, ju ka ndodhur dhe juve ndoshta. Po gjë e parë që edhe më e lehtë është, okay, varja, e lash. Mos hiq dorë. Se kush e di, Zoti ka diçka aty që po ju mëson edhe do ju ndërtojë edhe do ta kaloni atë gjë. Do ta kaloni nëse qëndroni. Mos u largo nga shërbimi. Mos u largo nga shërbimi, të lutem. E di që është shumë e vështirë, mos i thuaj shërbimit jo. Aty ku Zoti të ka mbjell, aty ri. Këtu duhet që i kokë forci. Përmiso. Tani leta pranojmë që ne nuk kemi të shenjtët në atë sensin që s'kemi gabuar në një, as nuk kemi për të gabuar në një. Po të pranojmë ashtu siç po themi që të pranojmë gabimet, të pranojmë nga ana tjetër që kemi vend për të përmirësuar. Kemi shumë vend për të përmirësuar. Madje derisa Krishti të vijë. Ne kemi nisur një rrugtim, ashtu siç Zoti thotë që ai ka nisur një punë të mirë në ne, derisa Krishti të vijë. Një ditë do të jemi si ai, po sot nuk jemi si ai. Praktikisht flas. Prandaj është një punë e vazhdueshme, një punë përmirësimi, çdo ditë duke ndryshuar. Mos prit vetëm nga të tjerët. A këtu është një defekt midis nesh. O nuk më thon gjë mua, ç'a të bëj? Jo, po pres. Jo, mos prit vetëm nga të tjerët. Okej, okay, ndoshta është koha kur do të thotë dikush që kemi marrë një projekt, për shembull, kemi nisur këtë projektin me maturantët, kemi Ermalin që është në krye. Nga ai po presim çfarë nevojash ka. Dhe është okej okay të presësh nga dikush, po mos prit vetëm nga. Ka vend që ti të japësh, të hedhësh një hap, të marrësh një iniciativë. E kam dëshirë të bëj këtë gjë. Ka plot për të shërbyer. E fundit, delego. Një nga defektet e tjera, faktikisht edhe unë e kam. Përpiqem ti bëjmë gjithë ose ti ta them personalisht, përpiqem ti bëj gjitha gjërat vetë. Nuk është mirë, nuk është e shëndetshme. Kur jemi në grup, kur punojmë së bashku, është mirë që gjithë trupi të funksionojë. Edhe të mundemi që të japim dhe mundësi të tjerëve, në mënyrë që edhe ata të tjerë të rriten. Pra, delego. Janë disa gjëra praktike që thjesht i mbaj mend kur ne punojmë së bashku në kishë, sepse është shumë rëndësishme të punojmë së bashku, po flasim për trupin e Krishtit, për shërbime të ndryshme që janë njerëz të ndryshëm që japin nga koha e tyre, është shumë rëndësishme që këto gjëra të funksionojnë. Por edhe nëse do gjendemi në këto fërkime, në këto zënka, ju lutem, hini parasysh këto gjëra. E mos heqim dorë të vazhdojmë përpara. Mbani mend. Duhet bashkësia. E pesta, e fundit, duhet frymëzim. Okej, ma nxorët vargu. Tani, kur flasim për frymëzim, e kam fjalën për atë që do të ndodhë në të ardhmen. Ne shpesh dekurajohemi, unë i pari, nuk shohim fryt, nuk shohim rezultat, punojmë, mundohemi, edhe nuk e shohim atë rezultat për cilin po punojmë. Edhe normal ndodh, ne inkurajohemi kur shohim një fryt, kur shohim diçka, kur shohim një rezultat, është njerëzore, nuk ka problem për atë gjë. Por, nëse rezultatet nuk vinë atëherë kur ne mendojmë që mund të vinë, ose do donim që të vinin, mos u dekurajohemi. Inkurajohu nga ajo çfarë do të ndodhë, sepse rezultati do të vijë nëse ti vazhdon punon. Do të vijë, por rezultati do të vijë në kohën e vet. A e di që rezultati ka një kohë? Edhe rezultati ka një kohë. Pra ne nuk mund ta shkulim, nuk mund ta nxjerrim një lule të paritur. Rritu, do ta shkatrojmë, do presim derisa ajo të rritet në kohën e vet. Kështu është edhe shërbimi. Ne do punojmë, do vazhdojmë. Nuk e dim kur është rezultat, por është e sigurt që do vi. Prandaj është shumë e rëndësishme frymëzimi dhe në këtë aspekt e kam. Ti mbajmë syt tek rezultati, ajo se çfarë do të ndodh. Të frymëzohemi pra nga ajo tabloja e madhe. Për shembull kur kupton atë pikturën e madhe, punon realisht për përfundimin. E keni parasysh kur dikush mbjell një farë? A i punon për atës se qëfar do t'jet ajo farë, jo se qëfar është tani.
ai mbjell diçka dhe pret e punon e ujit e vadit e prashit, derisa ajo do japi fryt, po ai punon për atë që për frytin pra. Kur dikush nis një gar, ai vrapon për fundin, për në fund. Ai fundi e motivon atë, fundi e frymzon atë. Kur dikush pikturon, është shumë e qartë, ai punon për pikturën finale. Ai e shef atë gjë, e shef si e ka në kokë, edhe atë në kokë do ta hedhi në atë pak nga pak, pak nga pak. Shërbimi është i mundimshëm, është i mundimshëm. Dhe për shkak të mundit që ka, është kollaj shumë të tërhiqesh. Por ka arsye pse të mos të rritesh. Për shembull Krishti, ja e kemi vargun aty përpara. Prandaj edhe ne thot, duke qenë të rrethuar, Hebrejnë 12 vargu 1, nga një re kaq e madhe dëshmitarësh, duke hedhur tej çdo barë dhe mëkati që na qarkon kaq lehtë, le të rendi me durim në garën që është përpara nesh, duke i drejtuar sytë e Jezusit, kreu dhe plotësonjës i besimit, i cili për gëzimin që ishte përpara ti. Interesant. Edhe Jezusi kishte nevojë mande sytë përpara, për atë gëzim që kishte përpara. Duroi kryqin duke përçmuar fyrjen dhe ul në të djath të frondit të Perëndis. Kujtoni pra atë që duroi një kundërshtim të tillë nga ana e mëkatarëve kundër tij, që të mos lodheni dhe të ligështoheni në shpirtin tuaj. Kujtoni Krishtin, edhe Krishti u motivua nga ajo çfarë do të ndodhte dhe i duroi të gjitha ato vuajtje e fyerje për shkak të rezultatit. Prandaj edhe ju në të njëjtën mënyrë mund të kujtojmë Krishtin. Të gjithë ata që punojnë në arën e Zotit, do të marrin shpërblimin e tyre sipas mundit. Sipas mundit të tyre, secili sipas mundit të vet. E pare Korintasve, kapitulli 3, vargu 8, por ai që mbjell, ai që ujit, janë një, dhe secili do të marrë shpërblimin e vet sipas mundit. Pra, do t'a marrësh problemin, si pas mundit. Mbaj e mënd. E pare Korintasve 15, vargu 58, prandaj jo vlezër të mi të dashur, qëndroni të fort, më falni, e të patundur, duke të pruar për herë në veprën e Zotit, duke ditur se mundi juaj nuk është i kotë në Zotit. A i ne vërtet e përdorim të varkë për t'inkurajuar njëri tjetin se në shërbimit. Dhe është shumë mirë, super. Por, kuptoni këtë që ne duhet, do më leta them këshu, thot duke ditur mundi juaj nuk është i kotë në Zotin. Pra, shërbimi është i mundimshëm dhe ky shërbim nuk është i kotë në Zotin. A, ky është elbi. Në Zotin. Pra, ndaj, duke ditur këtë gjë, të teprojmë edhe më shumë shërbim. Do më thët, duke të pruar për herë në veprën e Zotit. Edhe më shumë. Pavarësisht se është e mundimshme, te pro, sepse nuk është e kotë. Nuk shkon kotë në Zotin. E Biblia është e mbushur plot me frymëzime të tilla, cilat do na hapin kuraje, qëllim dhe kuptim në shërbimin ton ndaj Krishtit. Një varg i fundit që dua të ndaj me ju sot është një nga vargjet në fakt që mua personalisht më motivon sa herë kujtoj. Është mbani mend historinë që Jezusi ndau tek Mateu 25, vargjet janë 13-27, thotë rini zgjuar, nuk e dini as ditën as orën cilën vjen biri njeriu, sepse mbretëria e qeverisë si njëri që kur po nisej për një vend të huaj i thirr shpëtorët e tij dhe u besoi pasurinë e veta. Dhe njëri i dha 5 talenta, tjetrit 2, tjetrit 1. Secili sipas zotësisë së tij. Dhe fillu nis për një vend të huaj, për në një vend të huaj. Por ai që kishte marrë të 5 talentat shkoi dhe tregtoi me to dhe fitoi 5 talenta tjerë. Po ashtu dhe ai që kishte marrë 2 talenta fitoi edhe 2 të tjerë. Por ai që kishte marrë 1 shkoi, hapi një grop në dhe fsheu paranë Zotit të vet. Mbas një kohe të gjatë u kthye i Zoti i atyre shëmbëtorëve dhe i bëri llogaritë me ta. Dhe ai që kishte marrë të 5 talentat erdhi dhe i solli 5 të tjerë, duke thënë: Zot, ti më besove 5 talenta? Ja, me ato fitova 5 talenta tjerë.
Dhe i Zoti tha, të lumt shërbëtori mirë dhe besnik. Ishe besnik mbi pak gjëra, unë do të vëmë mbi shumë gjëra. Hyrë në gëzimin e Zotit tim, Zotit tënë. Erdi ai që kishte marrë 2 talenta dhe i tha, Zotim, ti më besove 2 talenta dhe me ato fitova 2 talenta tjerë. Zoti tha, të lumë shërbëtori mirë besnik, u tregove besnik, mbi pak gjëra, unë do të vë, mbi shumë gjëra, hyrë në gëzimin e Zotit tënë. Dhe kështu erdi dhe ai që kishte marrë vetëm një, Zoti dija që se e njëri ashpër që korë, ku nuk e mbjell dhe mbjell, ku nuk e shpërndare. Pa ta frikë të shkova dhe efsheja talentin tënë në tokë, ja ku e ke tëndin. Zoti i tha, duke përgjigjur, shërbëtor i ligë dhe përtas. Ti e dije se unë korë atje ku nuk kam mbjell dhe mbjell aty ku nuk kam shpërndarë. Ti duhet ta kishe vënë para antime të këmbysit për para dhe kështu në këthimin tim, do ta kishe marrë atë me interes. Është e sigur që një ditë, pra flasim në përgjithësi, do marrim, ka shumë parime për të mësuar, por është e sigur që një ditë, madje shumë shpejt, ne do të takojmë personalisht shpëtimtarin tonë Jezu Krisht. Dhe realisht, kur unë kujtoja atë ditë, qëfar nuk do jepja që Krishti të më thotë të lumt, Donald, shërbëtori mirë dhe besnik. Çfarë nuk do jepja? Imagjinojeni pak. Ti përpara Krishtit. Dhe ja vetëm dy gjëra që do të thotë. Të lumë shërbëtori mirë besnik ose e dini çfarë? Kur të takojmë shpëtimtarin, ne nuk mund të ndryshojmë asnjë gjë nga ato gjëra që mund të ndryshojmë këtu. Kur të takojmë shpëtimtarin, çdo gjë u mbyll në ato gjëra që mund të ndryshojmë. Prandaj, derisa të jemi këtu në këtë jetë, e kemi mundësinë të shërbejmë për atë fjalë. Që ku Krishti të vijë dhe ne të mund të takojmë atë ballë për ballë, të na thotë lumt, shërbëtori i mirë dhe besnik. Dhe i kemi të gjitha mundësitë. I kemi të gjitha mundësitë. Bani mend, duhet frymëzim në këtë sens. Rezultati do të vijë. Punojmë. Prandaj, ta mbyll. Nëse je në atë 20 ose 30%, analizoje shërbimin tënd. Apo shërben për shkak të Jezusit? Apo ju jep fjalën njerëzve? A e ke fokusin te njerëzit që të shpëtohen dhe të ndërtohen ata që janë të shpëtuar? Apo shërben në bashkësi, apo nuk konsideron asnjë? Apo shërben i frymëzuar nga rezultati që do të vijë në kohën e vet. Analizoj pak shërbimin tënd. E nëse je në atë 70-80% dhe nesër pas nesër do e konsiderosh të hedhësh një hap, dua të shërbej. Zoti më ka dhënë talent. Dhe ta dini, nëse je shpëtuar, Zoti të ka dhënë diçka. Është e sigurt. Dhe nëse një ditë do ta vendosësh që unë dua të shërbej Perëndis, bëje shërbimin siç duhet. Me Jezusin. Me fjalën. Me fokusin të njerëzit, me bashkësi, me frymëzim. Edhe vetëm kështu do të kemi ti veti pari fryt, edhe fryt të qëndrueshëm. Le të lutemi. Zoti dashur, ne falenderojmë Perëndi për fjalën tënde. Jemi shumë mirënjohës, Zot, që ti na ke larë me gjakun tënde. Ti jemi pafundësisht falenderues, Perëndi. Faleminderit për jetën e re. Faleminderit, Zot, që ti na ke vendosur në një arë dhe jemi bashkëpunëtor me ty, dhe na ke pajisur me çdo armë dhe çdo vegël që mund të bëjmë shërbimin tënd ashtu siç duhet. Zot, lutem na fal, na pastro, na ndihmo, Zot, që të rregullohemi, të pendohemi, të ecim përpara ashtu siç ti kërkon, Zot. Që ti të jesh brenda, ti të jesh brenda nesh, ti të jesh qendra, motivimi jon. Ti jemi shumë mirënjohës, Perëndi, që ti na jep mundësi edhe për të ecur përpara dhe për të qenë pjesë e këtij plani, Perëndi. Lutem, Zot, na përdor. Ne jemi thjesht një vegël dhe duam që sa më shumë të jemi të përdorshëm, Zot. Lutem, na ndryshoj, Zot, në emrin e Zotit tonë Jezu Krisht. Amen. Mirë, dua që të kujtoj këto gjëra që kemi përpara. Ju lutem, luteni për këtë projektin, do të zgjas rreth një muaj, 4 javë. Kemi konferencën e premtja e parë. E premtja para është lutja. Kemi konferencën përpara, ju lutem lutuni. Tjetër çka kemi? Rinarti. Rinarti është me studentët të entën të premten, apo jo? Të entën të premten. Ju lutem, nëse keni mundësi.
Javës tjetër, jo nesër, domethënë. Javës tjetër. Nëse keni mundësi të vini në orën 5:30, 6, 7. Jo, s'di kam asgjë fare kështu. Mirë, Zoti ju bekoft, pyesni njëri tjetrin lajmërimet, shifemi të dielën.